Përshëndetje të dashur nxënës. Jemi sërish së bashku. Ajo çka do të rikujtojmë sot janë pikrisht sinonimet, antonimet dhe homonimet. Pra, sikundër nga vetë fjalët që unë përmenda, ju e kuptua që jemi në leksikologji. Atëherë, çfarë janë sinonimet? Ha, sepse ju i keni marrë në klasë në vitet e shkollës nënvjeçare. Pra, fjalët me përbërje tingullore të ndryshme, por me kuptim të afërt ose të njëjtë quhen sinonime. Pra, sinonimet ne i ndajmë në sinonime me kuptim të afërt ose të njëjtë. Pra, ku ndryshojnë sinonimet me kuptim të afërt nga ato me të njëjtë? Shikoj, vërej, sodit, vëzhgoj. Pra, vërtet sinonimet kanë kuptim të afërt, që do të thotë shikoj dhe vërej, pra janë folje të cilat po thuaj se kanë të njëjtin veprim, veprimin e të parit, por ndërkohë vërej është një, të themi, një shikim disi më i imtësishëm. Gjithashtu, tek sodit kemi vërtet, pra kemi përsëri shqisën e të parit, por sodit është kur ne soditim dhe shojmë diçka me ëndje, me kënaqësi. Kurse vëzhgoj është kur zakonisht përsëri kemi procesin e të parit, por në një të themi më të imtësishëm, pra në një veprim më të imtësishëm. Ndërkohë që sinonimet me kuptim të njëjt janë ato të cilat kanë po të njëjtin kuptim, pra çel hap, krye kokë, kuriz shpinë e të tjera. Kemi sinonime të cilat krijohen nga fjalë të shqipe standarde me fjalë dialektore. Për shembull, fqinj, komshi, gjiton, gjel, kokosh, këndes, dhe një varg sinonimik për fjalën vajzë. Vajzë, gocë, çupë, keçe, çikë, cucë. Pra, në këtë rast kemi vargje sinonimike. Gjithashtu me fjalë të shqipe standarde, por ndërkohë në këtë rast me fjalë të huaja. Dritare, penxhere, përvojë, eksperiencë, zotohem, angazhohem. Për shembull, nëse ne do të krijonim çifte sinonimike me fjalët e dhëna, udhë, shtat dhe pri, pikërisht fjalët të cilat do të ishin përkatësisht sinonimet e tyre janë për fjalën udhë, rrugë, shtat, trup, pri, udhë, heq. Fjalët me kuptim të kundërt quhen antonime. Dhe kemi thënë që antonimet përbëjnë bazën e antitezës në figurat letrare. Antonimet zakonisht janë fjalët që zakonisht pra kanë fjalët që tregojnë cilësi, kanë antonimet. Pjesëzat mohuese nuk dhe së nuk ndërtojnë antonimi. Pra është një veprim mohues, por kurse si nuk ndërton antonimi. Në kontekste letrare, si kundër thamë, antonimet përbëjnë bazën e figurës letrare të antitesës. Antonimet janë të plota, kur kundërvënja është e plot, i ftohtë dhe i nxehtë, pra në të dyja mbiemrat, i ftohtë dhe i nxehtë, kemi një kundërvënje të plot, ndërkohë që e kemi të pjesshme në rastin i ftohtë dhe i ngrohtë, pra fjalët nuk kundërvijen plotësisht. Antonimet mund të jenë emra, natë ditë, verë dimër, dashuri urrejtje. Mund të jenë biemra, i njom i thatë, i vogël i madh. Mund të jenë folje, hap mbyll, hy dal, qaj qesh, ose ndaj folje, mirë keq, larg afër, shkurt gjatë. Për shembull, nëse do të formonin fjalë me kuptim të kundërt duke përdorur para shtesat, vesh, zhvesh. Pra, këtu duhet rikujtuar që dhe parashtesat me kuptim të kundërt formojnë fjalë të kundërta. I armatosur, i paarmatosur ose i çarmatosur. Pra shohim që kemi dy parashtesa në këtë rast. Palos, shpalos. I dobishëm, i padobishëm. Thur, shtur. Krijoni çifte antonimike duke përcaktuar klasën e fjalëve, pra cilës klasë i përkasin. Për para, prapa, klasës së ndaj foljeve. I ngadaltë, i shpejtë, klasës së mbiemrave. Marr, jap, foljet. Errësirë, dritë, emër. Kalojmë tek homonimet.
Homonimet janë fjalë me përbërje të njëjtë tingullore, por me kuptime të ndryshme. Ato pra quhen homonime, pra ato fjalë që shkruhen një lloj, lexohen një lloj, por që kanë kuptime të ndryshme. Homonimet mund të jenë të plota, kur fjalët përputhen në të gjitha trajtat, për shembull pjek, vë në zjarr, dhe pjek kur themi takoj dikë. Dhe në rastin kur themi poqa mishin dhe poqa të themi shokun, e takova shokun, këto folje zgjidhohen një lloj. Pra themi që të themi është që homonimia është e plot. Dhe janë të pjesshme kur fjalët nuk përputhen në të gjitha trajtat, por në trajta të caktuara. Për shembull pres, folja pres është që ndaj diçka në pjesë më të vogla dhe pres po pres të vi dikush. Ndërkohë që pres në të kryerën e thjeshtë bëhet preva. Ndërkohë që tek folja tjetër pres me kuptimin që po pres të vi dikush është prita. Pra shohim që homonimia në këtë rast nuk ekziston. Ose prerë, pjesorja e foljes pres dhe pritur pjesorja e foljes pres në kuptimin tjetër. Pra shohim që ato nuk kanë homonimi të plot. Për shembull, nëse do të shpjegojmë kuptimet e homonimeve dhe të krijojmë fjali. Nëse kemi fjalën bredh, shohim që ka dy kuptime. Bredh si druhalor dhe bredh si folje. Endem, shëtita ndej këtej, babai solli një bredh të gjelbër. A i bredh gjithë ditën, pra shohim që të dyja fjalët krijojnë homonimi, pavarësisht se i përkasin dhe klasave të ndryshme të fjalëve. Z, mbulon ose kap, teri, z, e mbulon fshatin. Ose, z, kur kemi të bëjmë me tingujt të grykës e njeriut nga e cila dalin dhe pastaj ne krijojmë fjalët. Ajo kishte një z të bukur. Pra pavarësisht se i përkasin fjalë klasave të ndryshme të fjalëve, ato arrin të na japin të themi fjalë homonime. Gjithashtu duhet patur parasysh sepse ju i keni bërë dhe ushtrime të tilla, fjala bari dhe bari. Ari dhe ari. Pusi dhe pusi, pra pusi në kuptimin e një kurthi, drejtori, drejtori, pra shohim që theksi, theksi, fjalët, pra fjalët fonetikisht janë të njëjta, pra nga pikpamja fonetike, nga pikpamja e tingujve, dhe dallohen vetëm nga theksi i ndryshëm. Pra në qoftë se vendoset theksi në fund të fjalës, shohim që krijojnë fjalë të ndryshme nga ato të mëparshmet. Një nga pasurimi, nga mënyrat e pasurimit të gjuhës shqipe, janë gjithashtu dhe fjalët e huaja ose huazimet. Një pjesë e tyre janë përshtatur me rregullat gramatikore të shqipes. Pra ju e dini që gjuha shqipe, domethënë ka, themi, një nga mënyrat e pasurimit të saj është pikërisht dhe fjalët që ajo i merr nga gjuhë të tjera. Për të mos përmendur atë, themi, pushtimin turk shumë vjeçar, i cili ka lënë shumë fjalë në gjuhën shqipe. Por ne duhet patur parasysh që sa herë që të na jepet mundësia të përdorim fjalën gjetëse në shqip, pra në vend fjalës së huaj të përdorim fjalën tonë shqipe. Për shembull, nëse do të thoshim distancë, fjala shqipe është pikërisht largësi. Egzageroj, zmadhoj. Pazar, treg. Penxhere dritare. Nakatos, pra një fjalë e cila vjen nga greqishtja, përzihej. Iniciativë nismë, ambient mjedis, jastëk nën kresë, abandonoj braktis. Pra vërtet, janë fjalët të cilat janë me prejardhje të huaj, por nëse ne i kemi gjejset e tyre në Shqip, është shumë mirë që ato t'i përdorim. Gjithashtu, në grupet emërore, ne do të gjejmë fjalën e huaj dhe do të zvendësojmë atë me gjeqsen në Shqip. Për shembull, nëse do të thoshim dueli rept, kemi parasysh, fjala duel është një dy luftim. Seleksionoj sende, përzgjedh sende. Dynja e reme, botë e reme. Adoptoj fëmijën, birësoj fëmijën. Gjithashtu, mund të futim edhe shprehjet frazeologjike. Shprehjet frazeologjike janë një grup fjalësh që kanë një kuptim të njësuar. Pra, te kjo, themi, te kjo linjë e leksikologjisë, ne po merremi me fjalët të ndryshme. Pra, shprehjet frazeologjike
si kundër thamë, janë një grup fjalër që kanë një kuptim të njësuar, pra të një fjale të vetme. Kanë në rend të ngulitur, pra nuk mund të ndryshoj, nuk mund të ndahen. Gjithashtu, kryejnë funksionin e një gjymtyre të vetme. Ato mund t'jenë foliore, nëse unë them me zi mbanim lotët, pra mbanim lotët ka kuptimin e një folieje, pra ne përmbaheshim. Ndaj foliore, punonte shkele shko, pra shkele shko ka kuptimin e një fjalet vetme, pra punonte keq. Shprej frazologike mbi emrore, me zemër të fyer, pra është i lënduar, dhe emrore ëndra në djel për fjalën dokra. Në ndryshim nga fjalët e urta, pra thamë që shprehjet frazologjike kanë kuptimin e një fjale të vetme, të cilat nuk mund t'i ndajmë dhe nuk mund kanë kuptimin e një gjymtyre të vetme, ndërkohë që fjalët e urta, që të mos ngatrohen me shprehjet frazologjike, janë fjali të plota që nuk mund të zvendësohen me një fjalë të vetme. Zakonisht janë sintezë e përvojës popullore edhe në formë këshillash ose porosish. Bashkimi bën fuqinë. Uj fle, hasmis fle. Pra në këtë rast kemi të bëjmë me fjalët të urta. Ajo çka ju do të bëni, pasi të rikujtoni sinonimet, antonimet, homonimet, do të gjeni kuptimin e shprehjeve frazologjike dhe të përcaktoni klasën e fjalëve dhe pikërisht të këtyre shprehjeve. Rreh gjoksin, e shkeli në kallo, u bë pikë e vresh, nuk i zën këmbët dhe, na e bëri gjakun ujë, më preu në besë. Pra pasi të jepni të themi kuptimin me një fjalë të vetme të këtyre shprehjeve frazologjike, ju do të përcaktoni dhe klasën e fjalëve. Pra nëse janë emra, biemra, folje apo ndajfolje. Unë ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbarë.